Mishë ndëruar të radio televizionit Teuta, ne tani do të vazhdojmë me emisionin e mëngjesit ditë e re, do të prezantojmë të ftuarin e mëngjesit Munib Babazi, afarist nga Ulqini, për të folur mbi temën ndikimi koronavirusit në turizëm, një sektor i cili me të vërtetë është shumë i ndjeshëm edhe nga të cilët mbaremi të gjithë. Përshëndetje Munib, mirë se erdhe. Mirë se jete, përshëndetje. Si ka ndikuar kjo pandemi tek sektori turistik? Tani, me të vërtet një situatë e cila, të thëmë drejtën, asë kërkush për nesh nuk e ka prit. Diçka që ishte re dhe ballafaqohemi me një anëmik që në fakt nuk shifet, por e ke shumë afër dhe kjo i shumë vështirshme. Tani, ne me siguri 100% e ulqinakëve dhe të gjithë sektori ulqini që i përket sektoreve private, qofshin ata kafeterit, hotelerit, apartmanet, me duke se kësaj radhe kanë qenë mëset përgatitur në asnjëherë, me një ofertë jashtëzakonisht të mirë, duke parë dhe gjatë dimneve të rezervimeve, të gjithëve me të cilit kontaktoj kanë qenë pothuajse të shkëlqyeshme. Pra, ish paralajmëruar një sezon e suksesshëm. Nuk e morë me fart seriozisht këtë punë, të them drejtën, sepse atje në kin diket, atje lërë diket, atje... Ku do vinë tek ne? Kur do vinë kja tek ne, mirë po, aja gradualisht filloj të arë. Kam rritë këna. Kam rritë këna dhe thamë drejtën e banë, e kemi një shumë, jashtëzakonisht shumë, diçka e pa parë, nuk di si të përshkruaj një qisej shprastine, një qisej boshllykut, në një kohë kaq të bukur sezoni, me këtë det kaq të pastër, me të plazhat kaq të bukura, me restoranet, është unë jetë në një vend ku me të vërtet mund edhe të një dhe të shoh, dhe jam prezent për çdo ditë aty, por ka ndodhur diçka që ishte me të vërtet shumë shqetësuese për ne. Të them të drejtën, kjo filloi mirë. Dhe deri me 19/6 20 u paralajmëroi një sezon shumë i bukur. Maji me të vërtetë që i keq nuk e ashtu, por filluam gradualisht me hapet e veta dhe duke shpresuar gjithmonë që po ecën mirë, por me njerë përsëri diçka u ndal dhe të gjithë mysafirët u anullon, tanë rezervimet janë overbooking, janë skadu, çdo gjë është kthy bile shqetësim shumë i madh nga njerën në aspektin se mysafirët që bëjnë rezervimet edhe pagojnë 30%. Mirë po i 30% tani me qenë se mysafiri nuk vjen duhet edhe mi kthy. Mirë po paret i ke marrë kokë të dimnit dhe i ke halxhu dhe nuk i ke ma si do të kthehen si do të kthehen dhe në momente kemi një mirënjohje shumë të madhe për mysafirëve të cilën e lajmë për vitin e ardhshëm, apo disave duhet që edhe në fakt edhe t'ja kthesh. Por gjithsesi jemi diçka në një moment shumë vështirshëm, ekonomikisht mendojmë që do të kemi shumë pasoja, por ky është një realitet. Do të shohim si tani, a di si, në momente vjen të çështja, mos janë edhe mbytyje çmimet. Dhe mandena gradualisht kada ka dalë, zbishim edhe çmimet një herë, zbishin çmimet 2 herë. Dhe në një televizor atje në Kosovë kam pastan, a di si këtu ma nuk ka rëndësi edhe çmimi. Absolutisht ma nuk ka absolutisht një farë efekti si mja jap çmimin të ti mundesh me jap dikuj edhe falas me thënë a di si rreson të ke unë ose pe ke unë se ke edhe gratis, por nuk vjen as kërkosh. Pra, është një situatë emergjente, një sprov shumë e madhe për ne. Munib, me vite, ndër vite, familjarisht, do të thotë edhe paraardhësit tuaj janë marrë me turizëm, jeni në një vend ku, siç e thek edhe vetë, e shef gjithë bukurinë e Ulqinit, aty ku vendi ku e besoj fillon edhe përfundon sezoni turistik. Ka ndodhur kjo gjë edhe më herët? Tani, kujtohet? Kemi pas raste për shembull kohën, ne në atë pozicion ku jetoj set kemi ardhur në vitin 71. Dhe në 79 për shembull rasti i parë që kemi përjetuar për shembull ka qenë Termeti. Po. Dhe Termeti ka qenë prill diket kurqe dhe të them të drejtën edhe me atë vështirësinat që ka qenë Termeti në përsëri kemi pas turistë. Pa më parasysh se ka qenë Termeti me herë dhe sezona, por diçka ka pas. Edhe se ka pas në një plas ose ka pas diçka ka pas. Filloi 91-shi, si e përjetoj vetëm. Domethënë kohën e 91-shit, tamam 6 muaj kur më ka leje nuzi, ka qenë një kohë kur të gjithë mysafirët ikën për Ulqinë. Një kohë shumë interesante. Po filloi lufta.
filloi lufta dhe tura operatora të gjithë që ishin në Ulqen i mlodhen mysafirë dhe i çuan në për vendet e veta, shkej për këtë këtyre të hujve. Por përsëri gradualisht vitet 90 ish pamor parazysh muajin e 7 filloi të ardh mysafiri tjetër, që ka qenë kosovari, bosnjaku, ku po di vet. Dhe prap diçka kemi punu. Viteve më të mëdha. Përsëri një emergjencë shumë e madhe kosovarësh, një fluks shumë i madh, një luftë shumë e madhe ku të di vet. Përsëri diçka kemi pas. Por kjo që ka ndodhur kësaj herë është diçka pa parë. Diçka që me të vërtet nuk mund të parashikohet, nuk di si me ta shpjegoj në çfarë momente dhe në çfarë rrethana jemi. Sa humbje ka pasur Ulqini? Për afërsisht tani ato çmimet të cilat i dini ju se si sillen, dini se sa është pak a shumë fitesa ndër vite. A di si me ju tregu diçka shumë interesante kur them për shembull që me qeni kënaqur me pas një dhomë sonte në shtëpi. Për mendoje sa janë humbjet. Humbjet janë alban 99%. Na nuk kemi mund kemi një dhomë, dy dhomë, dikush 3, dikush 1, dikush asnjë, dikush një natë, dikush 2 natë dhe bëmë më pyet kush janë ata mysafir. Për shembull mram kam pas mysafir një person tregtar i cili ishte kosovar dhe ka ardhur për një punë e cili ishte me gru dhe më dhejnë 2 ditë. Ka ardhur prej Gjermanisë, nuk do më shku në Kosovë sepse ku di vet dhe i stacionu për 2 ditë. 2 ditë, nuk e di tanaja rrugë, 2 ditë dhe munale diket. Në asnjë mënyrë nuk mundena me vlerësu se sa janë humbjet. Humbjet janë jashtëzakonisht shumë të mëdha, por nuk e di bella në shtu mërëndësin teme, thëm bella dhe shpresa vdekën në fundit. Dhe bella kemi uzdaj se bella diçka do ndodh. Por duhet ta theksoj. Duhet ta theksoj diçka. Tani jemi në një pozicion shumë interesant, ku në rënd të parë a ishtë për ne ekonomia, të cilët jemi më vërtet në një kollaps shumë të madh, apo i shëndeti. Kemi rënë në një situatë ku nuk dim nga një herën dhe si të përballohemi me këtë. Shnetja kërkon ekonominë, por se edhe ekonomia normalisht shumë interesante për punë shnetës. Tani jemi në një situatë ku nga një herën nuk dim edhe atë jemi inshallah për shembull ku të di vet atë fillojnë, a inshallah të fillen, apo si shoh, bela dhe më mirë mas fillojnë që të pështon. Domethënë, jemi në 2 lufta që nga një herë nuk dim si ta kemi më mirë. Ulemi dhe mendojmë. Shoh, në rrethanat tona bën në situatën e uneve e shifni që a di si ka një herë në bela unë personalisht nuk e marr edhe fort serioz. Këtë pandemi ose këtë liksim ku dion maska pa lyën, është pa shlyen, ku di vetë sa të marr burr parë zotin tip. Atin mirë po kur janë atje një epidemi shumë të madhe, një njerëzit për shembull ashtu tham ka një, po ka dalë më burr. Që për shembull me ju tregu rastin konkretisht për shembull mysafir të cilën kanë qenë, ju e dini kosovari ishte mysafir autokton i Joni dhe ai ishte në këto trevat tona në Shqipëri ata kanë mujt me shku. Në thënë, ende mundën me shku, ka qenë një fluks shumë i madh, por ju siguroj që me, për shembull, mysafirët që unë i di tamam, që kanë qenë Shëngjin, që kanë qenë Durrës, mas kthymurin në Kosovë, janë infektuar. Edhe atë që kanë qenë më në Shqipëri, megjithëse nuk janë sakta aq numrat se sa, por e di tamam që kanë fituar, domethënë, deshte të pruj që nuk e di a ish më mirë të them, a din si më. Bela dhe kjo sezon edhe kena pas rrisë le të jetë kështu. Por hajde edhe të pështon. Mos, si shoh, unë tani me pas shtëpinë time plet sonte dhe nesër natë mu infektuan, unë kur gjë ndonjëherë s'kam fituar për familjen time. Do thënë të gjithë mundenan energjia si mu shnosh unë ose si mu shnosh dikush për familjes mazallah dhe për zotin edhe paret nuk këtë lypen as kur gjë. Ashtu që Bela kishe thënë që të pejtohemi me këtë. Unë thëmë drejtën, nuk di a mund të them që shpresa mretën e fundit që kemi me pas diken ose ka menar dikush, ja me sa datë jemi, ish data 29, po hymë gusht, mos Bajrami gjithmonë, kohën e të Bajrameve kanë qenë kohën e të kur, ka qenë një shprastin, sepse mesafiri i Kosovari ishtë këthy dhe ka ardhë, po presim ishin, 200, 300, por gjithsesi, unë e thëmë drejtën kishe ba një kështu si një farë lloj apelit gjithë ulqinakëve që ta pranom këtë një realitet, kjo ishtë diçka që na ka bërka gjithëve,
të gjithë jemi në këtë, pa më parasysh dikush ka, apo dikush s'ka. E di që do t'jetë jashtëzakonisht shumë vështirë. Si do jetë dimri? Si do jetë dimri? Tani si do jetë dimri, thëmë drejtën Alban, une për Zotin të thëmë ka me qenë i vështirë. Por dëshiroj që siguroj disësi një farë forme të gjithë ulqinakve që unë e di se ka shumë familje që kanë bërë investime jashtëzakonisht shumë të mëdha. E di që humbjet janë jashtëzakonisht shumë të mëdha. E di që përfitimet nuk janë as kërkej. E di se të gjithë, ne të gjithë përgatitemi për sezon, se e dim dhe kemi qenë sigur që ato të ardhën e do të na kthehen. Dhe këtë asnjë prej nesh nuk e ka prit, sepse bëra me siguri 100% prej nesh kishin qenë më të rezervuar, më të sigurt në aspektin e investimeve, nuk kishin mbas kur gjë. Ju e dini që ne për gjithë vjet diçka dikush gadet ja e përcil trendin e turizmit dhe kishim qenë më të sigurt. Por meqense nuk e kemi ditë këtë dhe kemi hyrë në këtë valle, atëherë është shumë e rëndësishme që ta shohim se si do dalim prej saj. Unë e bie shumë vështirshme, me tregu shumë sinqerisht, e bie zorshme, por du më siguru në aspektin që si ulqinakët ta kuptojnë këtë si një realitet. Kesh një sprov, por këtë sprov kam dëshirë ta daj me ju në aspektin që të qemi gjithë së bashku dhe të mundohemi që të përballojmë, sepse mendoj që gjëja më kryesore është të sigurojmë ushqimin. Pra, le të fillojmë që tani të mendojmë se si gradualisht ka dalë të fillohemi dhe të sigurojmë gjërat më elementare për ne. Nuk kena që me bë. Ky është një sprov, ky është një gjë që na ka noll, duhet ta përballojmë, duhet të pështojmë, sepse sezona turistike do të vijë. Nuk mytet dënjaja me një verë, nuk marrohet dënjalliku me një sezon. Zorshme kam qenë, por ju them të drejtën, ne duhemi të jemi bashku. Dhe them kështu më së sinqerisht. Një të ditë e fundit, ju e dini se unë kam një farë energjie kur më vjen ashtu gjithë ditën e lume të imenu dhe të shiku, të ndigju, sepse a di si Alban, ne nuk jena, si thohet, jetom me një këtë sistem ku jetom, unë e kam djalin Zhvicor, i kemi gjithë dikush dikem, a di si, kur kemi pas të situatat për para më ke pyt, ne gjithmonë e kemi pas mendim, a di si, të shpraqon një djal, ka me shku dikete dhe ka me na majt neve. Por, kur e di si s'ke ku mi qu djalin ma, sepse gjithë se ket ish kjo, të shti s'ke që ka me bak. As mundet me të punu në Itali, as mundet me të punu në Greqi, as mundet me të punu në Gjermani, edhe ishtë shumë problematike. Në Zhvicër me hy, do shmi qeni mardume me pas letra, sepse ndryshe nuk më punen. Në Amerikë ishtë ba jesë duke një shumë problem. Pra, nuk kemi shpres që do t'ja dalim. Ata fmish janë tu, kanë metu dhe nuk mundu me dalë. Por, shteti si shtet në sistemin nuk e di. Ata, edhe se jetojnë për jashtë, gjithmonë e ka një siguri për shteteve vetë. Ja marrin 80% për rrogave, ja marrin 90% për rrogave, për asaj shumë që ka, dhe gjithmonë jetojnë. Por vallë kush do të na ndihmojnë neve? Jemi ne në ndonjë moment që dikush neve diçka do të na subvenciojnë. Bisedohet momentalisht që dikush diçka do të na jap, janë edhe zgjedhjet përpara, vëre do t'i shfryzojnë edhe zgjedhjet që me bledh edhe një vot me këto parat e tyre që do të na japin. Por nuk mendoj që do të kemi sukses që do të na ndihmojë dikush. Prandaj duhet jemi bashkë. Jeni ngjarje të ditë jashtëzakonisht bashkimi, partinat, gjithë bashkë. Dhe mendoj ka njëherë, kemi ne dhe një rrisë morbur bele inshallah, po na vjen dikush i cili do të mundohet për hallet dhe problemet tona. Për të gjithë ata ulqinak që dojnë vetëm me mujt me asiguru një fije kafshat buke, sa me mujt me kalu, se na jemi shumë thjesht, nuk ka dhe i gjash shumë të madhe, tash normalisht ne kemi bas standarde, me të vërtet të mobila, gjanat, dhe ke ish një sprov ku ne në të ardhme ku gjanë dy një mas ka me qenë njëse. Dhe kene mu mëndu jashtëzakonisht shfart atja blem grus të mobilin, mos ja ble, sepse bere me një të mobil, kërëm punë dë. Pra ishtë një gjatë që na kemi bajnë fije, por ajo ka qenë pret diçka që të ka dominu koha, s'ke mujtë të shti edhe me menjë, bella se të ka ble ka ishia, ka ble imi, pra e kemi përcjell trendin e jetës. Por kjo që vjen ishtë gjaja më rëndësishme që të sigurom ushqimin. Dhe duke parë këtë bashkimin e këtyre njerëzve, ku të gjithë janë njerëz të politikës, të moqëm dhe nuk pres absolutikisht për tyne
dhe një gjashi do t'jenë në ball do një luftës ekonomike tonë, sepse ata tajnë luftojnë për vedit tyne që ta kejnë mirë ata, kastane dhe nuk lypen e mu marrë shumë e ta, dhe une personalisht për këti mlefit që kam ka një jene kur shef, kam mënu marbura, a mundena të mëndon diçka, si t'ja dalim kësaj punë. Si t'ja dalim? Si? Tani, si t'ja dalim. Une, me divtu të jetë Alban, e para gjaj ishtë që na duhet me rrujt qëtësim. Shumë e rëndësishme që gjithë të rrumë qëtësim dhe të mundohemi që të kuptojnë gjithë se kur që plus aminos gjithë se këne ka bërë ka këtë. Pa më paresuj sa ka aj ose aji që nuk ka. Por duhemi të qenë bashkë dhe të duhemi të jemi kontakt me njëri tjetrin. Une sot, po ju thëmë këtë, që për jush dhe për gjithë ulqinakve, kushda që ka problem, ose kushda që ka qofte edhe një gjatë vocër. Une kishe me lutë, mos t'kej marre, mos t'hezitojnë me na ulemru. Mos t'hezitojnë që të thonjë, adin si kur gjë marre nuk esh, kur dikur ke pas, dhe një moment nuk ke. Nuk je i vetëm se asini nuk ka. Dhe nuk ish, se ne kena zorë pa këtë më thanë, adin si, unë edhe kam problem, më borës. Ashtu që na, kena me napë edhe numrat sekrete telefonave ku njerës kanë me mujtë mu lemru, dhe të thëmë drejtën, une kam marrë një iniciativë momentalisht, me qenë jemi në fazën e Kurban Bajramit, jam drejtu shoqatës edhe shqyqyrës, si thamë elhamdulillah që egzistojnë shoqatat humanitare, të cilët janë pranë aty në që s'kajnë, pa më parasysh cilët janë ata. Unë e kësaj radhe kam rënë një ide si të bëjmë grumullimin e Kurban Bajrameve. Dhe jam drejtu një shoqatës humanitare këshilla, jo rasisht, por me një vetdije shumë të mirë, një shoqat në kry me Arben Tafën dhe komplet stafit ti, kam pas dhe herë taktime me ta, një grup shumë humanitar, një shpirt njerëzish, Shisho Alban. Ne kemi bën një aksion më amtesh po vite të regojt dhe i qyrat të fëmit atë përmendoje çfarë humanizmi të bajnë, kena zgarku 170 thas mill, 170 pakete ushqim, 170 ujna, 170 milna, dhe pa asnjë far interesit përmendoje sa të mëdhenj janë të njerëz. Që njerëz që i kanë institucione të para, që i kanë mundësitë ata që janë 20.000 ba, e ja dikush tjetër. Pra, jam drejtu atyne dhe i kam thënë, a ka mundësi që ta shohim të bëjmë grumullimin e kurbaneve. Çka do të thotë grumullimi i kurbaneve? Unë kam menduar dhe kemi gjetë dhe kemi bërë 3 frigorifere të mëdhenj ku do të bëjmë kurbanin, therjen e tyne dhe do t'i sistemojmë dhe do t'i vëmë në një vend për një kohë pak më të gjatë. Nuk mendoj që duhet mi da për një herë, por do t'a dam gradualisht mbas kohës që t'na vinë. Sepse mendoj që edhe shtatori kam qenë i fshikshëm, mas tam për dimën. Pra jemi tanë konë të i menu si atë të bamë. Dhe e bame. Morra një djalë i cili merret me kurbane dhe na napi një çmim me gjithë therrën 115 euro. Ishte hera parë që merren me këtë punë dhe nuk dishim se sa do të jetë sasi dhe interesimi i njerëzve që ta japin. Alban, ka kaluja prishmëria jeme. Une shumë i falenderoj njerëzve sa janë njëlqinak shpirt, sa kanë ata një zemër të madhe dhe na nuk kena mujt me pranu kësa herë më shumë se 150, janë 148 kurbane që kemi ba, ne aksionin e kemi mëllë. Normalisht ka dhe pak hapsin në rast se dikush ka ba kurban dhe ka dëshirë të na jap mishin, mund të jap, por ju siguroj që ky kurban do të theret në mënyrë fetare 100%, ne dje kemi marrë të gjithë kurbanet kanë ardhur, dhe do t'i dam dhe do të fillon therjen e tyne. Qysh ditën e parë, ditën e dytë do të marrëm ditën e tretë, normalisht sepse ishte një bajakisht shumë me therë dhe nuk mundena me jam rritë sepse ai që na ka premtu ka dhe punë të tjera, por gjithsesi. Pra, cila është periudha e ndarjes tyre kurbaneve dhe t'i rikthehemi pastaj temës së turizmit? Alban, a di si ndarja e këtyne nuk kam qenë shpejt. Normalisht diket, dhe më thanë, ati si e kena, unë e kam propozu në bas kërkesave, në bas situatës që ishtë të damë. Normalisht, bashkë me ndarjen e ushqimin, në gjithmonë do damë dhe një pako ushqimore. Do datë një pako ushqimore, një thesmil dhe do t'jepet një sasi e mishit. Unë shfryzoj rastin t'i falenderoj ulqinakëve gjithve, por t'i kërkoj ndjesë edhe atyne që s'kena mujtë me ja marrë kurbanet këti vit. Ju siguroj që vitin e ashëm do të mundohemi ma herë, do të shofim që gjim edhe një shpim pak marë të asyshim që të bam këtë, por ju siguroj
që amaneti tyne, gjithsesi njeti tyne të cilën ka bërë, do të mërrisë në dur të sigurta dhe i lutem ulçinakëve të cilët ka i hall dhe njëni ka problem të drejtohen shoqatës këshilla dhe një numër telefoni sekret ku ta dim si kuj t'ja japim sepse nuk dim ende si do të zhvillohet jeta, pra si do të kemi ekonominë gjatë dimrit. Në rregull, janë marrë disa iniciativa në mënyrë që të gjenden pranë secilit prej bashkëqytetarëve. Po që gushti të jetë i mirë, a mund të ketë rrimëkëmbje të sektorit turistik edhe ekonomisë së vendit? Shisho, në rast se gushti ka me qenë i mirë, si mundet me qenë edhe i shkurt, por mundet me qenë edhe i mirë, pra mundet me pas një fluks, pa diskutim që ekonomia do të zhvillohet. Pa diskutim që do të ringjallet sa da pak në buxhetin e jonë që prepatam buxhet i cili na lypet të i kalon dimrin. Dhe presim sezonin e ardhshme. Pra ne na lypet një eleksion, një vakcinë si thohet, e cila do të na ringjall që të mundemi të kalon, sepse për do një projekt tjetër të madh që na në rast se kemi pas vizion nuk bëhet fjalë që mund të realizojmë. Pra gjithçka ishte dështuar. Në rast se diçka mundena me kap ish mos Bajramit me la një 20 ditë, por ajo me një siguri, po i them shumë të madhe që të jemi shumë kujdesshëm për shëndet, ta kemi shumë seriozisht çdo gjë, pra mos japim kujt dorën, të izolona, mos kemi kontakte, që them ditën e kena pas pak edhe mëngjese, dhe mëngjeset i kemi pas me Tuilin Suadeze dhe kam na që mos të vinë, mos të kemi kontakt, ja çom na vetëm marrin tiketat e nqoshe, pra të jemi pak të kujdesshëm që të na kalojnë kjo. Ju të siguroj që do të ketë sezon të ardhshëm. Do të siguroj që unë ju lusë që përjetojmë, ta përballojmë këtë me shënet, të kalojnë kja, gjithë bashkut mendoj që do t'ja dalim, bani sabër dhe mos u shqetësoni sepse nuk jeni vetëm, do të thënë kjo ishte një gjë që i kanë ndodhur gjithse ku, mos më thoni se ish më mirë as Zvicër, unë jam kontakt me djalë ose në Amerikë atje, gjithse këtë ishte ekonomia keq. Kanë ra njës më të mëdhenje janë na, që jemi shumë të vegjël, pra ne dom sa ta përballojmë këtë dhe kështu. Munib, ndër vite, pas sezonit turistik, po të flasësh me punëtor turistik, ankohen për sezonin. Jo nuk ishte i mirë, viti i kaluar ishte më i mirë, gjithmonë keni normalisht që kemi pritshmërit më të mëdha. Cilat janë ato gabimet të cilat vetë ne i bëjmë ndër vite dhe ta përfundojmë këtu bisedën? Edhe se si mund ta përmirësojmë sezonin e ardhshëm turistik që të jetë më i miri? Kja ishte ajo pyetja që na si na të kënaqur kurrë. Pra, mirë po kjo tani që ka ndodhur, jemi të kënaqur të kemi edhe një hot plet sonte, ose 2 dhoma. Pra ishte një kohë që ne kemi me pas një shkollë shumë të madhe, që kur mama stankohen. Për mendoj çfarë sezon me kemi pas vjet, e papame, por s'kemi qenë të kënaqur. Pra ne jemi popull që bela dhe kur s'kënaqen. Por tani, kena me qenë kënaqur me shumë më pak. Nuk ardh kja kot. Bela ka qu edhe Perëndia që të na spravojnë pak. Dhe të vegjisohemi në aspektin që thoma din si t'ja bam iradetin edhe të paktës, sepse mundet me na ndodh, sepse kja ka me histori, kja s'ka ndodh kur më përpara. Vetëm inshallah ka jetë shkurt, si thohet, edhe nuk na man gjatë. Pra, kja për ne ka me qenë një vetdije shumë e madhe, një analizë shumë e madhe jetës tonë, buxheteve tona, do të kishe pas dëshirë dhe institucioneve, megjithëse nuk kam ish shpresë këta, me ta tregu shto, aqik nuk mendoj, sepse kishte me qenë e udhës edhe institucionet me na ndihmu, me qenë gjithë bashkë, me analizu sezonin turistike. Këto nuk e kanë atë hall. Hallin e kanë si të mushin buxhetet e veta, që të jetojnë ata mirë, kurse ne, shisho, ne jemi unë thëmë ka njëherë në jetim pa bape pa nën. Na s'kemi as kërkën, ne kemi vetëm atë familjen, prandaj ju siguroj vetëm të jemi bashkë, i kam thënë gruz dje, mëram një kështu përpara njerëz kanë shkuar kanë ardhur. Kanë shkuar ke shtëpiat, kanë ba muhabet, ajo nuk ndodh më. Gjithse kush më shumë janë largu njerëz, janë gjithse kush vet telefona, çka po di vet. Bela na vjen e kokë që shkojmë ke njëri tjetri. Të rrim me njëri tjetrin, të rrim me familjarët. Të bisedom, që qam hallit një tjetër, mos të kënaqena me atë si kur dikush ashtu. Une shpresoj që kjo do të kalojnë, shpresoj që do të jetë mirë, inshallah kalon me hajër, si thohet. Sezonat do të vinë përsëri, mos u shqetësoni, kaloni këtë Bajram në harmonia, thu se e keni shtëpinë plet, e di që ishte zoshme, kallëshme fol, por
ma mirë të jetojmë dhe të përballojmë këtë, sepse paret edhe shishoj, nuk ish kuzhak e parja duhet për të jetu, por edhe lumturia është shumë e rëndësishme. Unë falenderoj shumë. Folëm pak për turizmin, me atë shpresën që çdo gjë do të përmirësohet në periudhën e ardhshme, edhe që të tej kalot edhe kjo sfidë së bashku. Faleminderit Munib. Faleminderit dhe ju. Afaristi Munib Babazi ishte këtë mëngjes me neve në studio për të diskutuar për sektorin turistik. Bëjmë një shkëputje të shkurtër, rikthehemi pas pak.